Banka e Shqipërisë ka ulur përsëri normën bazë të interesit me synimin për të stimuluar ekonominë, e cila është në stagnacion. Këshilli mbikëqyrës vendosi që të ulë me 0.25% e normën bazë të interesit, duke e zbritur atë në nivelin 2.25%. Banka qendrore vlerëson se ulja e normës bazë të interesit do të krijojë kushte më të mira për financimin e aktivitetit ekonomik në vend, duke ndihmuar në kthimin e ekonomisë në potencial dhe të inflacionit në objektiv në një periudhë afatmesme. Sipas të dhënave të fundit, inflacioni është nën objektivin e Bankës së Shqipërisë, çka tregon se konsumi është në nivele shumë të ulta. Me këtë vendim, Banka e Shqipërisë ka ulur normën bazë të interesit në minimumin e saj historik. Në përfundim të diskutimeve, Këshilli Mbikëqyrës ka vlerësuar se në prani të kushteve monetare ekzistuese, kthimi i inflacionit në objektiv mund të jetë më i ngadalt krahasuar me vlerësimet e mëparshme, si pasojë goditjeve më të forta të ofertës dhe dobësisë së vazhduar të kërkesës. Vendimi i uljes së normës bazë të interesit synon që të krijojë kushte më të lehtësuara financimi për konsumin dhe investimet private, duke ndihmuar në kthimin e inflacionit në objektiv dhe të ekonomisë në ritmet e rritjes potenciale në afat të mesëm. Vendimi i fundit për uljen e normës bazë të interesit është marrë në fund të muajit maj, kur norma zbriti në 2.50%, por kjo nuk është reflektuar sa duhet në ekonomi, duke e detyruar Bankën Qendrore që të ulë përsëri nivelin e normës bazë të interesit. Banka e Shqipërisë konfirmon edhe njëherë se kredia ka shënuar rënje një muaj më parë dhe një ngadalësim të rritjes vjetore në nivelin 2.1%. Rigjallërimi i kredisë pritet që të jetë gradual dhe në përputhje me rimëkëmbjen e aktivitetit ekonomik.